Përshëndetje të gjithëve, po takohemi sërish me lajmet e orës 15 në televizionin publik të Kosovës. Një vit më parë, në Banjsk të Zveçanit, bandat kriminale serbe sulmuan policinë e Kosovës. Nga ky sulm i armatosur mbeti vrarë shteti afrim Bunjaku. Në një vjetorin e rënjes së policisë Bunjaku, lideri institucional vizituan familjen afrim Bunjakut në Samadrejq të Vushtrisë, vendosën kurora lulesh të vari i ti, si dhe u vendos tabela me emrin e heroit afrim Bunjaku. Në orët e para të së djeles në 24 shtatorit të vitit 2023, policia e Kosovës u sulmua në Banjsk të Zveçanit nga persona të maskuar e të armatosur rënd, ku mbeti i vrar polici Afrim Bunjaku. Në një vjetorin e rënjes heroike të tij, në patronazhin e kryeministrit Kurti, u mbajtën aktivitetet e shumta. Kryeministri bashkë me kabinetin qeveritar dhe me kryeparlamentarin Glaukon Jufca vizituan familjen Bunjaku si dhe bën homazhe te varri i policit të ndjerë. Homazhe pran varrit të rreshterit Bunjaku bën edhe ambasadori shqiptar Petrit Malaj, ai amerikan Hovenier, ambasadorja slovene dhe ajo kroate. Me këtë rast, kryeministri Albin Kurti tha se Kosova është shtet demokratik dhe i pavarur, të cilës i shërbej me nderë dhe përkushtim, duke theksuar se rreshteri Afrim Bunjaku ra heroikisht në mbrojtje të paqes dhe të sigurisë. Rënja e Afrim Bunjakut është dëshmi që Kosova edhe i del zot vetes edhe nga vënjen në çdo betejë. Me këtë rast duhet theksuar që Serbia është përgjegjëse, andaj Serbia duhet të japë përgjegjësi. Edhe kryeparlamentari Glaukon Jufca tha se heroi Afrim Bunjaku është shembulli më i mirë për vetmohim. A e dha shembullin më të vyer se kur atë dheu rrezikohet dhe kërcënohet, se si duhet të japet jeta edhe se si duhet të vetmohohet individi për të mirën e përgjithshme, për lirin tonë. Ndërkaq në një vjetorin e rënjes heroike të policit Afrim Bunjaku, qeveria e Kosovës mori vendim për emrimin e rrugës Balaban Banjsk me emrin e tij, ku edhe u vendos tabela me emrin e heroit. Kryeministri Kurti tha se kjo është rruga e të gjithëve. Me qenë se këtë ne nuk e harrojmë asnjëherë, sot në këtë vend zbuluam tabelën e cila shënon emërtimin e ri të kësaj rruge, pra Afrim Bunjaku. Ndërkohë, pak ditë para shënimit të një vjetorit të sulmit terrorist në Banjsk, të udhëhequr nga kryekrimineli Milan Radojičić, i cili ende është i lirë në Serbi, Prokuroria Speciale e Kosovës ngriti akt akuz ndaj 45 terroristëve serb. Në një vjetorin e rënjës heroike si pasojë e sulmit terrorist në Banjsk të Zveçanit, presidenti Vjosa Osmani ka kujtuar rreshterin Afrim Bunjaku. Ajo tha se kufit e Kosovës do të mbeten të paprekshëm. Sot një vit, rreshteri Afrim Bunjaku ra dëshmor për treguar edhe njëherë siç kemi dëshmuar në dëshekuj se kjo tokë është adheu yni për jetëshëm. Se liria nuk ka çmim, se Kosova është dhe do të mbetet e pandashme, e liria dhe kufit tanë të paprekshëm, shkroi Osmani në Facebook. Edhe zyrtarë të partive politike kanë kujtuar heroin Afrim Bunjaku, kryetari i LDK-s Lumira Bigjiku ka shkruar në rrjetin social Facebook se vrasja e heroit Bunjaku ishte goditje e rëndë dhe se dënimi i terroristëve dhe mbajtja përgjegjëse e Serbisë si organizatore e agresionit janë detyrimet tona si shtet e shoqëri. E kryetaria AK-s Ramush Haradinaj, pas homazheve të varri i Bunjakut, ka deklaruar se porosia e rënjes së heroit është që Kosova ka njerëz që mbrojnë të gjithë territorin e saj. Ndërkaq kryetari i PDK-s Memli Krasniqi, pas vizitës në familjen e Bunjakut, tha se nuk e kanë menduar se do të ketë nevojë ta humbë jetën dikush edhe 25 vjet pas lirisë. Padyshim asnjë s'kemë menduar që do të ketë nevojë për dhoni jetën heroin të ri 25 vjetë pas liris, por ja që beteja e pambaruar për konsolidimin e shtetësisë e Kosovës ka kërkuar dhe këtë sakrificë, e cila ne shpresojmë që do tjetë e fundit
por padyshim do të jetë paharruar për gjithmonë, andaj si edhe çdo dëshmori tjetër që ka dhënë jetën për lirinë e Kosovës, për pavarësinë e vendit tonë, lavdia do të jetë përhershme për heroin më të ri të Kosovës, Afrim Bunjoku. Bashkimi Evropian pret që autoritetet në Serbi të ndërmarrin të gjitha hapat e nevojshëm në kohën e duhur për të siguruar përgjegjësi të plot për të gjitha ata persona që janë përgjegjës për sulmin e 24 shtatorit. Bashkimi Evropian pret që Serbia të ndërmerë hapat e nevojshëm për të siguruar që të dyshuarit për kryerjen e sulmit në Banjsk të japin llogari. Zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano bëri thirrje për ndjekje të shpejt penale të personave përgjegjës, si dhe rikonfirmoi përkushtimin e BE-s ndaj drejtësisë dhe llogaridhënies. Në të vërtet, një vit pas sulmit në Banjsk, Bashkimi Evropian përsërit thirrjen e tij për ndjekje të shpejt penale të gjithë atyre që janë përgjegjës, dhe na ripohojmë përkushtimin ton për drejtësi dhe përgjegjësi. Kjo është shumë e rëndësishme për ne dhe mund të kujtoj vetëm pritshmërinë që Bashkimi Evropian shprehu atëherë dhe po përsërit deri më tani pritshmërinë që të gjithë ata që janë përgjegjës për këtë të sillen para drejtësisë. Një vit pas këtij sulmi, të cilin shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell ad vote kishte cilësuar terrorist, Brukseli tani pret përfundimin e procedurave gjyqësore para reagimeve eventuale. Post reagimeve publike, asnjë mas ndëshkuese nuk është ndërmarë nga ana institucioneve evropiane. Once there will be verdict, there will be full accountability delivered. So we are... Kur të kemi akt gjykime, do të kemi edhe llogaridhënie të plot. Presim akt gjykimin, ne po i përcjellim proceset në Kosovë, dhe kur të kemi akt gjykimet, fajtor apo i pafajshëm, sigurisht që do të reagojmë në mënyrë adekuate. Ky ishte një sulm shumë i rëndë dhe i paprecedent. Dhe përsëris, bëja ishte shumë e qartë gjatë gjithë kohës se duhet të ketë llogaridhënie. Stano nënvizoi se ka qenë kërkesë vazhdueshme e Brukselit që nga dita e parë që Serbia të bashkëpunojë me autoritetet kosovare, siç u shpreh për ato raste ku të dyshuarit ndodhen në Kosovë. Ndërsa zëdhënësi evropian rikujtoi se kjo kërkesë nuk i referohet vetëm sulmit në Banjsk, por edhe akteve të dhunshme nga protestuesit sërb të Kosovës gjatë razirave të majit të vitit të kaluar. Në 26 vjetorin e rënjes doktor Lec Gradica, i njohur si Leci, u përkujtua dhe u vlerësua nga kryeministri Albin Kurti për shërbimin dhe sakrificën e tij gjatë luftës në Kosovë, mendimin e tij profesionale si pjesëtar i brigadës 114 Femilladrovci në zonën operative të Drenicës. Ai si ndërmjekët e parë të Drenicës u doli në ndihmë ushtarëve të UÇK-s, duke u ofruar ndihmë mjekësore gjatë operacioneve ushtarake që ndërmernin ndaj forcave okupuese, derisa duke parë që nevojat shtoheshin, mendimin e familjes së tij dhe të bashkëvendasve themeloi spitalin ushtarak në Gradicë, ku u kryen shumë intervenime nga të gjitha fushat mjekësore. Doktori i ushtrisë shqirimtare të Kosovës, Lec Leci, ra heroikisht me 24 shtator të vitit 98 në kryet e detyrës duke ndihmuar për shërimin e qytetarve të plagosur në Bjeshkët e Qyçavicës. Ecim tutje me informacionet e tjera në marginat e asamblesë së përgjithshme të organizatës së kombeve të bashkuara. Ministra e punëve të jashtme Donika Grvalla u takua me ministrin e jashtëm të Konfederatës Zvicerane Ignacio Cassis. Tem diskutimi ishte intensifikimi i partneritetit mes dy vendeve në fusha kyçe si ekonomia, paqja dhe stabiliteti rajonal. Grvalla falenderoi Zvicrën për mbështetjen në proceset historike të shtetë ndërtimit të Kosovës, duke vënë në pa edhe rolin jetik të mërgatës shqiptare si urlidhëse mes dy vendeve. Ecim tutje, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka njoftuar se është duke vazhduar periudha për aplikim të subjekteve politike për certifikim dhe dorëzimin e listës së kandidatëve për deputet për zgjedhjet për kuvendin e Kosovës, të cilat do të mbahen më 9 shkurt 2025. Sipas njoftimit, nga 1 shtatori deri më 11 dhjetor, kërkesat për certifikim nga subjektet politike duhet të dorëzohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, përkatësisht në zyrën për regjistrim. Gjithashtu, gjatë kësaj kohe, subjektet politike, koalicionet, nismat qytetare dhe kandidatët të pavarur duhet të dorëzojnë listën e kandidatëve për deputet, thuhet në njoftim.
E me gjithë kritikat e partive opozitare, Komisioni për Shëndetësi e ka dërguar në kuvend projekt ligjin për sigurimet shëndetësore. Partit opozitare e konsideruan të vënuar dhe jo të qëndrueshëm këtë projekt ligj, i cili sipas tyre nuk ofron zgjidhje për sigurimet shëndetësore. Ata thanë se për të realizuar sigurime shëndetësore nevojiten minimumi 4 vjet që të grumbullohet fondi dhe të funksionalizohet i gjithë procesi. Në anën tjetër, antarët e komisionit nga radhët e pozitës kërkuan votat e opozitës, pasi si shtan ata. Ky projekt ligj tashmë i ka adresuar të gjitha temat e projekt ligjit të kaluar. Izraeli dhe Hezbollahu po shkambejnë sulme ajrore ndërkufitare një ditë pasi sulmet izraelite që synonin grupin militant në të gjithë Libanin vran afro 500 njerëz dhe plagosën 1600 të tjerë. E hëna ishte dita më vdekjeprurëse në Liban në gati 2 dekade. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu i ka thënë popullit të Libanit që të largohen nga zonat ku Izraeli po synon Hezbollahun. Njerëzit u larguan nga shtëpitë e tyre pasi morën telefonatë të automatizuara, mesazhe me tekst dhe transmetime që u kërkonin të evakuoheshin. Një zyrtar i Izraelit ka thënë për CNN se kabineti i sigurisë kishte rënë dakord të vazhdonte të rriste nivelin e operacioneve ushtarake çdo ditë. Ushtria izraelite nuk e ka përjashtuar mundësinë e një pushtimi toksor. Hezbollahu dhe Izraeli kanë qenë në konflikt për dekada, por të dy kanë shtuar sulme të ndërkufitare, që kur filloi lufta në Gaza pas sulmit vdekjeprurës të grupit militant palestinez Hamas me shtatet onda Izraelit. Por gjatë javës e kaluar, sulmet e përshkallëzuara të Izraelit ndaj grupit të mbështetur nga Irani ka arritur sërish frikën për një luftë më të gjë rajonale. Hezbollahu është pjesë e një aleancë të udhëhequr nga Teherani që përfshin e Jemenin, Sirin, Gazën dhe Irakun, që ka sulmuar Izraelin dhe aleatet e tij që nga fillimi i luftës me Hamasin. Përshkallëzimi i fundit i sulmeve të Izraelit ekzekuton objektivin e tij të ri të luftës, kthimin e banorëve të zhvendosur të evakuuar për shkak të sulmeve të Hezbollahut në shtëpitë e tyre pranë kufirit verior. Tensionet u përshkallëzuan kur Izraeli tha se vrau komandantin më të lartë ushtarak të Hezbollahut, Fuad Shukër, me një sulm në Beirut në Korrik. Si akmarrje, Hezbollahu lëshoi qindra dronë dhe raketa në Izrael. Shtetet e Bashkuara vlerësojnë se as Izraeli dhe as Hezbollahu nuk janë të interesuar për një luftë në shkallë të gjerë, thanë zyrtarët, por një zyrtar i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit ka shprehur skepticizëm për strategjinë e Izraelit. Shqetësimi më i madh tani është se Irani, i cili është një mbështetës kryesor i Hezbollahut, do të përfshihet, tha zyrtari amerikan. Teherani nuk ka ndërhyrë ende, por ata do ta bëjnë nëse besojnë se do të humbasin forcën e tyre më të fuqishme përfaqësuese, Hezbollahun, shtoi zyrtari. E në anën tjetër, disa fluturime për në Beirut janë anulluar për shkak të frikës për sigurinë e pasagjerëve. Tani duket se disa fluturime drejt Izraelit janë prekur gjithashtu. British Airways thot se ka anulluar fluturimet e saj, por dhe nga Tel Avivi deri të Mërkurën. Numri i viktimave nga aksidenti autobusit në Tat të Maroku të shkritur, ndërsa përmbytjet kanë shkaktuar shkatrime të mëdha në këtë provincë. Numri i viktimave nga aksidenti tragjik i autobusit në Tata të Marokos, i cili u përfshi nga ujrat e përmbytjes, është rritur në 9 deri me tani me të paktën 7 persona ende të zhdukur. Incidenti ndodhi pas rreshjeve të dendura që përfshin provincën dhe shkaktuan përmbytje të mëdha në disa zona. Burime zyrtare nga provinca konfirmuan se ekipet e shpëtimit janë ende në kërkim të të zhdukurve, ndërsa kushtet e vështira atmosferike dhe terrenin ndërlikuar po pengojnë përpjekjet për shpëtim. Po ashtu është raportuar për dëmet të mëdha në zonat banesore që ndodhen pranë luginave, ku shumë ndërtesa janë shkatëruar. Autoritetet kanë theksuar se shumica e këtyre ndërtesave janë ose plotësisht të rënuara ose pjesërisht të shembura, duke lënë shumë familje pas strehim. Ndërhyrjet emergjente janë në vazhdim për të ndihmuar popullsinë e prekur, ndërkohë që dëmet materiale po vlerësohen. Keni ndjekur kështu lajmet e orës 15:00. Faleminderit shumë, mirupafshim.